që e do Kosovën, po pikërisht është duke punuar për qeshin kombëtar. E vlesoj shumë vizitën tuaj, zotë kryeministër, uroj që të keni sukses në detyrën tuaj në shërbim të kombit shqiptar. Jam edhe do të betëm gjithmonë në shërbimin të Kosovës dhe në mbështetjen tuaj. Ju uroj sukses dhe faleminderit shumë. Faleminderit. Këtë dita e jonë me vizitu familjen vetrore, me vizitu mbretin Leka, ma herët, tani prapë mbretin Leka, e boj me qëllim të e themë kështu, është një traditë që laburon prej ndjenjes që kemi, për rrugën tonë që i kam, në shtetë ndërtim, edhe në isqionën, mbretëria shqiptare në bënderë, në gjitha dimensionet, ku do që jemë shqiptarë, marim vetëm të mira, jemi njësë vetit Leka, zonë Selja, për një angazhim vazhdueshëm për çështjen shqiptare, qoftë për përfaqësimin e shqiptarëve, vlerave shqiptarëve të gjithmisht, po edhe për tema që lidhen me pozicionin e Kosovës, si njohjen, si antarësim në organizatën ndërkombëtare. Pa ishte një knaqësi e veçantë edhe ashtu si u tha,